Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala sahbihi ve mevla. Allah'ın efendim ve salavat ve selam edin Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem edin goy. Edenon Allah'u një djetar një hoqë. Pse të edenon Allah'u djetarin hoqën? Dhe me çka edenon Allah'u subhanahu wa ta'ala? Allah'u azze ve gjell një djetar, pra ka qësi djetar, qësi hoqëllar të cilët i denon Allah'u subhanahu wa ta'ala. I denon këtë dynja dhe botën tjetër. Malik bin Dinari, rahimahullahu ta'ala, transmiton, thot e ka pyetur Hasenin, i ka than, cili është dënimi për djetarin? Cili është dënimi pranës të Allahut, pra si e dënon Allahut djetarin këtë botën, këtë dynja? Ka than, dënimi për djetarin këtë dynja është vdekje e zemrës. I ka than, e si është e vdekje e zemrës? Ka than, vdekje e zemrës është realizimi i qëllimeve të kësaj dynjaje përmes punëve të ahiretit. La ilaha illallah, Allahu mos na bëf për atyre. Realizimi i qëllimeve të kësaj dynjaje përmes punëve të ahiretit. Këndon bukur Kur'anin, lexon bukur para njerëzve Kur'anin për qëllime të ati personale. Shfrytëzon profesionin e ti si hoxh për qëllimet e ti personale. Shëron me Kur'an për qëllimet e ti personale. Pra, islamin, punët e mira, që kanë bëjnë me ahiretin, ibadetet, adhurimet, i shfrytëzon për realizimin e qëllimeve të atit kësaj dynjaje. Në këtë mënyrë. Pa ai, zemrën e ka të vdekur, zemrën ati është të vdekur dhe ai nuk e vrenë më këtë gjë. Sepse është bë normale, Allah mos në bëfë për atyre, është bë normale. Pra, ai në çdo hap, në çdo fjalë mundohet vetëm që të arrijë qëllimi, ai është çka që përfiton pasuri, që të ketë më shumë pasuri, që të bën parë përmes profesionit të atij si dietar ose si hoç. Allahu mos ta bëf për tyre. Kështu e dënon Allahu një dietar, një hoç në këtë dynja. Kurse botën tjetër do të jetë i pari i cili do të futet në xhehenem, waliyadhu billah, duke ditur se botën tjetër dënimi është me xhehenem. Dënimi është me xhehenem. Këtë në vërteton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që nxjerr Imam Buhariu nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, tre njerëz të futen të parë në fillim në xhehenem. I pari është lexuesi recitusi i Kuranit, i cili ka recituar për hir të njerëzve, për të arritur kënaqësinë e njerëzve, për të kënaqur njerëzit e jo për ta kënaqur Allahun azza xal dhe për ta mbushur xhepin e tij. Kur do t'i thotë në ahiret, pse e lexove Kur'anin, do të thotë Allah e lexova për ty, do të thotë Allahu gënjeshtar, gënjen. E lexove Kur'anin që të thonë njerëzit sa recitues i mirë dhe do të hudhet në zjarr të xhenemit uliadhu billah. I dyti është ai i cili ka dhënë sadaka, lëmosh, por nuk ka dhënë për Allah, ka dhënë që ti thonë njerëzit, o sa dorëdhënës i madh është ai. Dhe në ahiret Allah do t'i thotë pse dha, do thotë Allah dha për hir të tëndin. Allah do t'i thotë gënjeshtar, gënjen. Ti dha që të thonë njerëzit sa dorëdhënës je. Dhe ai i cili ka luftuar rrugt Allahut subhanahu wa taala, por nuk ka luftuar për Allah, por ka luftuar për t'i thënur atij, o sa luftëtar i madh është ai. Dhe do t'i thotë Allahu në ahiret, pse luftove? Do thotë luftova për hir të tëndin. Allah do t'i thotë gënjeshtar, gënjen. Ti luftove që të thonë njerëzit sa luftëtar, sa trim i madh je, do të hudhet në zjarm të xhehenemit. Kështu është dënimi për djetarin, për hoxhën. Kështu është ai i cili e shfrytëzon, e keq përdor profesionin e tij për qëllimet e tij, për qëllimet e kësaj dynjaje, e jo për arritjen e kënaqësisë Allahut subhanahu wa taala. Ta kemi frikë Allahun azza wa jall, të jemi të kujdesshëm. Të kemi kujdes se si e përdorim këtë profesion, këtë emanet. Kollaj është ta marrim një rrogë. Kollaj është i marrim disa dinar, mirë po mos të harrojmë se një ditë të gjithë do të qëndrojmë para Allahut te bareke ve teala. Përgjithësi xhallarët, xhallarët të gjithë kemi rrogat si xhallar. Mos të harrojmë mundin e njerëzve të cilët ata japin, pra kontribuojnë, janë antarë në për xhamia dhe kështu ti jeton jetën tënde dhe ushqen familjen tënde. Çato antarë, çato njerëz, zgjohen qysh prej mëngjesi, pra prej orës 8, 7, shkojnë në punë për ta kërkuar në fakën deri 5 ora, çdo ditë dhe më në fund që ta pagun antarësin dhe të ketë hoxhën në xhami. Dhe ajo hoxha t'i hape hakun xhamis dhe xhamatit. Ajo hoxha t'jetë i sinqert në hoxhallëkun e imamllëkun e ti. Allahu mos na bof për atyre të cilët zemrat tona janë të vdekura dhe ne këtë nuk e vërejmë. Allahu zemrat na i shërof. Për të devotshmive Allahu na bof. Për xhenetlive Allahu na bof. Xhenet me Resulullahin na bashkoft e na takoft. Aqulu qawli hadha wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.